Ndërtimet cilësore i kanë munguar kryeqytetit dhe kjo dallohet në çdo zonë. Nevoja për cilësi të lartë, për risi në llojin e rezidencave apo dhe për një arkitekturë moderne ka sjell tashmë edhe një ndryshim në mënyrën e të ndërtuarit. Concord Investment Group sjell rezidencën Alba, një rezidencë në përputhje me standardet europiane. Concord Investment në bashkëpunim me firmën ndërtimit Edilal sjell në Tiranë lagjën më të re, rezidencën Alba, në një vend më strategjik të Tiranës, që lidh akset kryesore, pranë 21 dhjetorit, parkun autobusave dhe unazën e re. Risi në këtë rezidencë, përveç se ambienteve të biznesit dhe apartamenteve të tipologjive të ndryshme me orientime të ndryshme, janë dhe dublekset që ndodhen në katet e fundit të rezidencës. Alba dallon jo vetëm nga cilësia e lartë e ndërtimit, por edhe për arkitekturën bashkohore. Përdorimi i dow windows në secilën prej godinave është një risi që vjen në këtë rezidencë. Arkitektura moderne dhe aplikimi i teknologjisë së fundit është një tjetër risi në mënyrën e ndërtimit që sjell rezidenca Alba. Për herë të parë, fokusi është vënë në sistemin e jashtëm, në hapësirat mes godinave, si dhe në sipërfaqet e përbashkëta. Një organizim i tillë u krijon mundësinë banorëve për një jetesë më cilësore.